besoj nuk ndajemi te kritika... Pastrim parash. Dhe ju nuk ndajemi ke kritika për modeli liaj. Tani un po ju pyes juve për opcionin e Tiranës. Do me thënë, në qovë se thua un jam pro ndërtimit, mua kjo në friksion. Pra ndaj thashtë me rova. Pro zhvillimit qytetit në një mënyrë policentrike, ku qytetit të zhvillohet në të gjithë dimensionet e tij dhe në të gjithë zonat e Tiranës. Dy pole kishe parashikuar plani Adil Qerçanit, që ka qenë kombinati dhe kinostudio, të cilat jo vetëm që nuk janë zhvilluar, por sot po shkatrohen. Unë jam pro ndërtimit, po them një gjë. Unë nuk jam kundër një teatri të ri kombëtar në Tiranë. Jam pro. Por duke patur një logjikë që të ruajmë trashëgiminë kulturore që kemi, të ruanim atë teatr që kishim dhe të ndërtojmë pse jo një teatr të ri kombëtar në bulevardin e ri. Ti japim jetë edhe asaj zone. Po nuk je, nuk e kemi çështjen këtë teatr. Po te teatri si koncept, si jam pro ndërtimit edhe si, pallateve të reja. Si koncept. Jam pro ndërtimit pallateve. Unë jam kundër. Po një sekond. Unë jam jo një sekond, unë jam pro ndërtimit edhe në zona, edhe në Laprak, edhe në periferi Tiranës, edhe ke bulevardi i ri. Dhe këtu ja vlen të bëjmë një debat. Pra, kush është debati në këndvështrimin tim? Shqipëria është një vend që po të kurret. E gjithë Shqipëria po ngelet një vend me 2.5 milion banor. Në qovë se ne vazhdojmë të quajmë ndërtimin zhvillim, jo mund qëndër, po qovë dhe në Laprak dhe të Fresku, ne i bie të mbledhim gjysmën e Shqipëris në i qytet me transport të rënduar, me ajer kanceroz, pa apsirat gjelbërta, pa kopshe për fëmijet. Do me thënë, ajo që mua më frikson është që edhe kandidati që kundërshton modelin veliaj rrezikon të bëhet pre e presionit oligarkik dhe të paras për të vazhduar idenë që Tirana duhet vazhdoj të betonizohet. Zoti Bushati, unë jam që edhe këtyre që kemi t'i vëmë minat Zoti Bushati, dhe kuave që kemi t'i vëmë minat se njerëzve po ju shkurtohet jeta dhe po ju merret ajri.